nuk kanë bë. Se ndalon këtu vetëm ushtria shtrimtore ca akuzohet krimin e luftës së Serbisë në Kosovë, se ndalon kërkosh. Duhet ke prokurorin special, vetëm duhet me rrit numrin e prokurorit. Vetëm pak tavojmë debat. Tavojmë debat edhe ti japim rrad. Po, çet, lutem. Sa i përket ndjekje serbe, ju lutem, asnjë gjykatë tonë, asnjë prokuror kërkosh nuk e ka ndaluar me ndjek. Është tjetër, ka karakter ndërkombëtar. Asfar karakteri ka. Aktualisht jemi në gjykim. Më falë, sa kemi bërë na në këtë drejtim, sa po shihen gjonat. Por, puna parë që, po duhet dhe gjona me sharu. Mënoj që janë me interes. Ato që i tha me turra me i bojmë, o vello që kësë kam pas një fort, edhe kur o bo. Ligje që ka reagu shumë. Nuk ka reagu. Se kam një. Kanë qenë nalë, nësi Maradina e do tjetë kanë reagu. Ajo tjetër muhabet është, po, nuk e kam një fort, që ka pas në jara gjenë. Së është më rëndësitash, anë, ta është mundi me reagu, e keni drejtën e plot. E keni drejtën e plot me reagu. Veç sa për ditën kër është vëtu gjykata speciale. Po. Kemi pos protesta para ku vendi. Sa veti ki pos? Ko lidhe so, protest ka pos. U mërë, ka shumë lidhe vërë. 200 veta kanë qështë. I keni bo do... 200 veta. Debate me deputet, pos ka lidhe. Kanë dole dhe deputet. 10.000 veteranëve të veç 200 veta. Nuk ka rëndësi, bre që është një protestës. Mirë, po tash mos ta bojmë temkjo, se nuk është temkjo. Nuk është temkjo. Ju ka shumë rëndësi pjesmarja. Ka pos reagime dhe brenda. Ka shumë rëndësi pjesmarja, faton. E nuk mundet me thonë që 60.000 aplikant edhe 200 për të në kanë ndalë kundër gjykatës të shpallë. Ashtë më rëndësishme pjesëmarja a reagimi edhe mos pajtimi vazhdimisht qysh prej pas luftës e deri më tani. Nëse 60.000 antarë, nëse veç 200 i bjen që ty s'pët përkrojnë për qatë mund që jetë u dosh me bu. Erman, lavon me mësë qaru pak. Pikrish sepse jënë bo 60.000. Nuk ka rëndësi. Se aty jënë firë vetëm diso strukturat organizatës edhe ka ndollë në protest dhe ka posë... Si këtë thirë komplet të në tërsina? Ju mërë se kemi thirë asë popullit. Ata në gjire që keni posë ptes për protest gjithë popullorëve? Jo. Qysh mërë jo, ka posë ptes... O, ju. Ani mirë, në regullë, që shtë të përgjit? Anë tërsin ka qenë, nuk ka qenë protest popullorëve. Por nuk është rëndësishme kjo. Me rëndësi është që ka qenë kunder prej vitit 99, apo prej vitit 2000, kër është të melu, organizata, ka qenë kunder vazhdimisht kunder proceseve gjyqësore ndërkëmtare. Sepse ne e kemi ditë që këtu bojnë shantaje edhe janë proceset mëntura politike. Vazhdimisht kemi qenë kunder, jemi kunder. Unë e thash arsyen kryesore pse. Duhet gjykatë vendore që t'in dja krimit. Zonja Trëmkulli. Erman, pikrish sepse janë bo 60.000, nështë edhe nuk kanë dalë. Sepse e din këta që janë bo 60.000, fatkeqësisht. E din edhe politikantë. Po dhe? E din edhe kërtorë të partive politike. Pikrish, absolutisht. Gjitha partive. Po, pa diskutim. Pse janë bo 60.000, krejt bote, e din që si janë kanë 60.000, edhe ju e dini, edhe unë edhe krejt e din që si janë kanë. Nuk janë kanë 60.000. Ne kemi thonë, ne kemi inicu edhe... Mi ato kriterë, krejt populli Kosovës ka luftu. Po, kriteret që kanë qenë shumë specifike, i ki pasëm edhe 20.000. Në regullë dhe për ne kemi inicu procesin gjysur, si organizohet. Tashti, dalim të tjetra. Qështja e gjykatës, dhe më thonë, realisht, normalisht, gjykata është me ndohë drejtësi, apo jo? Gjukata të me lëtë me ndonë drejtësi. Gjukata nuk bëhet për me kriju as afera politika, as me umor me politika me politizim. Aktualisht, na jemi në momentin kur ka kalun nga drejtësia në politikë. Po vetëm se ka zëra? Gjukata ka dalë në politikë. Tashti, a ka absurd matë matë? E përse të vazhdoj kjo gjukata kur ka kalun në politikë tash? Më falë. Po politike ka qenë prej ditë të spalë. Ta se kanë ditë, ne e kemi ditë. Po mirë, kjo përthasë... Deputet se s'kene ditë kur gjëmë. Deputet se kanë ditë. Po leve se s'kene ditë kur gjëmë, po leni ka prala. Hitë se kene ditë, kur gjë s'kene ditë. Deputet se kemi... Po s'kene ditë kur gjëmë. A, na s'kemi ditë. Po asot s'kene ty ditë. Më falë. Asot nuk jene ty ditë, se me ditë edhe asot. E qka është me ditë si pas të e? Na, nuk kishim leju, se shqiptar, nuk kishim leju prej viktimes, me u shëndru, edhe me napasot bota neve, me në posit diçka tjetër. Agresorin e vërtet... A duhet politika me posket pitë problem? Agresorin e vërtet, sot, a ka absurd sot matë madhë me të nalë presidentin, mos me shkun bisedime, e në të bisedime nesër, njonin hog, a i tjetër që ka qenë minister i luftës që ka vro, ka prej, ka gri, me shkun bisedime. A ka tërp matë madhë? A ka pa drejtësi matë madhë? A është tërp për politikën a për popullin? Ja, politikin më spore. Pse ti me popull për tira është? Ti e këtu përfasu si ove lëshikë. Mas më falë ti për popull. Mas turpi është politikan. Po mas falë për ti për popull. Për politikan të mas turpi është. Më falë, për cilë politikan.
për që ata që i kanë pranu, krejtë të sanë. Për gjithë dhe për që ata? Jo, ata që i kanë pranu edhe që i kanë pru punën me orë dhe të gjukata, fatkesisht. Edhe ju jeni thirë gjithë në ta, edhe halo po thirë. Në kanë jemi thirë? Mos finim ma nejë. Vashdimisht i kemi problemi kundështu. Problemi është, dhe më thonë, tash këtu, mu me mpytë, sot, ka që jënë gëzu, besoni, kompone shumë, shqiptarë, u dhe hesedet partive politike, që ju kanë gëzu, kësaj që kanë dodhë me presidentin. Unë sot me u pytë, nuk do doja kur, as një person cilët i ngritë të akuza me u dënu, mas poku presidenti. Nëse për kur gjë tjetër, s'poku vesh për një frazë që e ka thonë edhe që ka me mitë, deshtëm s'deshtëm. Është pjesë e historisë sonë ma tre. Shpallim, Kosovën, shtetë pavarur dhe demokratik. Mu mjafton veç që kjo. Dhe më thonë. Po për qatë... Mos me dosht me u dënu. Kure kanë votu në vitit 2015, e kanë ditë që edhe ashim thasi dhe tjirë me qenë shënjesër gjukatë speciale. Tash, a ke me mujtë... Sëmëse 2015 një 2008-ën. A ka me mujtë me u zhbo. Unë nuk e di, sinqeresht. Nuk jam e sigurt a ka me mujtë a jo. Kam frikë që është fështirë. është fështirë me u zhbo. A muj me bo në adhe sot dhe prime nga matë ndryshmet politike, edhe si politikë, edhe si shëshni, absolutisht muj. Sepse krimet kur zvjetrohen. Asë njëherë zvjetrohen. Po, veç dyshim vdesin e shpitarët vdesin. Po, veç, më falni. Më falni, jo, shif, krimet sërbe. Krimet sërbe nuk janë veç krimet individuale. Po. Krimet sërbe janë krimet shtetit. Po, krimet shtetit po. Që dalojnë shumë, edhe për i kësoj. Krimet e shtetit janë një gjykat në hangë, një gjykat tjetër. Mirë, dalojnë shumë edhe për i kësoj që po bojnë dhe shqiptarve, sepse krimet sërbe janë krimet shtetënore. Edhe dalohen këto. Edhe nuk vjetrohat. Që kjo shtetë sërbë në desat zhbohet. Për me padi Sërbin, definitivisht për 21 vjetë, asni qeveri se ka padi. Jo, përveç pak tash. Përveç paralajmrimet qeveri shkurti që ka pas mu padi Sërbin. Tash ti na, ende po pranojmë, ka pranu edhe presidenti. Tonë politikantë kanë pranu me shku më ullë me Vučićin. Që të gjithë. Që të gjithë. Dhe tash qka? Kje Evropë, që së muj me vu fajet më dha, për nuk ka pa faje. A ka kërku në i herë dënimin e krimeve, shif, Alamet Gjermanie, edhe mas 70 viteve të luftës dytë botërore, kancelarja Merkel endë thotë shprehim keqardhje për viktimat. Na kemi hymë bisedime në vitin 2011, krejt kockoti, pa asë një gjysë nevoje. Ndër pak njerës kam qenë që kam qenë kunder, sepse s'kemi që kam e bisedu në pa në njofë Serbia, pik. Kur të në një, po, atëherë i kemi do, punë e do, duhet me i bo. Por, kanë vendosë ata që kanë vendosë. Asë njëherë nuk është kërku, asë njëherë nuk është kërku, asë një kërkëm falje që është me e vogla. Për krejt që ka ndodhë në këtë vend, nga Serbia. Asë njëherë nuk është kërku Serbia me marë... Asë njëherë nuk është kërku Serbia me marë përgjegjësi për krimet që i ka kryu në Kosovë. Mundi e përgjegjshme. Jo e përgjegjshme, po me ndi përgjegjësi, se e përgjegjshme tjetër muhabet. Me ndi përgjegjësi, na jemi që ta, edhe si politik, edhe si shëshni. Jo, mas umë shëfni tash, mas po, po dhe të kërkush. Edhe si politik, edhe si shëshni. Që kjo shëshni, na ka prodhu këtë politik. Pik. Këta jemi. A muj më orë në iherë në veti, ko që a fështirë, po, në shta muj. Në shta muj. Zonja Trënkulli, vetëm se në vazhdimësi po e përsëritni që kjo gjykat mo nuk po meret me drejtësi, po meret me politik. Dhe janë për t'ja vazhdu i. Veç pak. Me gjitha të prokuria po pretendon që politika ka dosht me umar me drejtësi. Jo, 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 t'lutem, shef, unë mënyra, thash. Ajo është komunikata përbija e niste... Ermal, veç, veç... Sakde, qësaj për i referu. Po, to, veç, veç t'as sharoj këto. Qësaj për i referu. Jo, veç t'as sharoj këto që e thash. Unë nuk jam eksperte, nështë ato ma shumë e tjertë, edhe zëtë njo, janë ma shumë. Unë nuk e... Logariz vete, ne ekspertët madhët kësaj drejtësie, menoj kështu ndërkomtare tjerë, edhe të procedurave tjerë, por, ajo që u pranu edhe në planin kretë ndërkomtar, që mënyra që është bo për mes komunikatas, dhe nuk është ngrita këta kuzë, me gjitha elementet që janë, jam një farë juriste, po s'po du me i thonë kretë. Nuk është ngrita këta kuzë, veç të është konfirmu. Nuk është konfirmu, pikresht. Dhe më thonë, nuk është konfirmu, është bo veç një komunikat nga gjykata speciale, dë banë... Propozim në këta kuzë.
dëbën me dëbën ky akt, ky akt, ky akt. Për mendimin tim është akt puro politik në momentin, sepse është shumë rëndësi dhe momenti kur u bë. Është shumë rëndësi. Është bë në momentin e fillimit në takimi jashtëzakonisht rëndësishëm që do të përmbyllte një herë mirë bisedimet Kosovë-Serbi. Kjo është rëndësishme. Dhe na kemi po edhe shfaqje, shpërfaqje tjera, edhe të disa zyrtarëve evropian. Grupa më fajmë këta. Edhe disa zyrtarëve prokurori dhe krye prokurori janë amerikan. Disa s'është më rëndësi atje, s'po him në ato. Jo, nëse mendojmë që ka pas. Jo, nuk po him në ato. Pengis. Ja, un nuk merr na me konspiracione, Tom, të lutem. Jo, vetëm sa krye prokurori, prokurori speciale në Hagë është amerikan. Edhe s'është më rëndësi. Para arsit ti dhe të gjithë kanë qenë amerikanë. Nuk ka shumë rëndësi. Edhe kjo që e ka shkruar këtë akt akuzë, ai presidenti Thaçi, është amerikan.